tash jemi kthy në studio edhe pranvetes. Kam dy mysafer me cilët do ju ofrojmë këto momentet e relaxit përmes muzikës. Ju prezentojmë me talentin 11 vjeçar, një talent shumë i zoti në piano, Ronen. Ron, mirë se na ke ardhur. Mirë se jeni këta. Edhe Roni nuk është vetë, kësaj rrade është pranë me babajnë e ti, zotriu në Qerken. Mirë se na keni ardhur. Si zeto, faleminderit. Faleminderit juve për kohën, Rone. Që shpo ndihesh në studion tonë? Shumë mirë. Të kemi pa që je gogja shumë ke publiku video dhe në përrejtë sociale, bashkë me pianon edhe tu këndu. Po, e kom publiku një video që la kohën edhe në YouTube edhe në Facebook. Kohën e kohën nga vendi e me pian. Te kinim 10 vjetë edhe me një dashni shumë të madhe për muzikën. Të regona se qështë ka njës këj pasione për muzikë? Mas pare, kom fillu me këndu për i kafës kërë i kom pas 4 vjetë. Edhe tani, ma vonë, kam fillu edhe me shkuë edhe në kurs, edhe kam fillu me piano. Edhe me piano, pëse ke zgjedhë pikrisht piano? Se mu ka të duk instrumenti ma i mirë, edhe më pak ma i lehtë. Hajtë, të regona pëse është e mirë piano. Qka të rekë ma shumë? Ndoshta a lunë qdo muzikë që ty të pëlqenë ose? Edhe më pëlqenë se mu e edhe me këndu, edhe me lunë piano. Me dy funksione, Rone. Zëtëri Qerken, të regona se qështë me pasë shpe një muzikant? Po, faleminderit për ftesën që keni bërë, na po ndihmoni shumë në studion ju këtë. Me të vërtetë është kënaqësi kur e ke dikon familje se edhe rruni, edhe pse është i ri, po na engjët familjare mbledhit tona, ky na bën më një shumë edhe krenar, po edhe me zonën e vet dhe me instrumentin na bën më të lumtur dhe më ndihmë më mirë. Roni, çfarë muzika të pëlqen më shumë? Se tha që ki qef edhe me lujt në piano, po të njëjtën kohë dhe me këndu. Ma shumë klasike, unë pëlqen edhe zbavice, e tjerë. Roni, ti je në shkolla, po? Po, klasën e gjashtë. Në klasën e gjashtë. Qysh po shkon në shkolla? Shumë mirë. Në shkollën në Iliria. Në shkollën në Iliria. A je më i mirë në klasë prej muzikës? Po, normal. A marrë pianon edhe në klasë? Kështu? Jo, rrallë, se atje edhe i kena mjetët që na nevojitën edhe sëmë nevojitë mu e marrë shko. Rone, po të gjurë që ti kënë gjek edhe trajnime tjera edhe mësime, kurse saj për këtë muzikës? Po. A jo mga gjëmë? Jo, unë jam edhe me një kurs që është solo këndim edhe piano. Solo këndim edhe piano. Rone, a po njësë me nga këndu diqka që të gjojnë edhe shikur zojnë në një këtë dhe qështë lumë piano? Thank you.
Faleminderit shumë edhe juve zot Fiçerken, a keni kënaqur me këtë këngën. Roni kam na falë edhe një këngë tjetër ndërkohë, po Ron tash tregojmë se sa i kushton kohë gjatë ditës pianos, a ushtron shpesh? Po, shpesh çdo herë ushtroj 2 herë në ditë ose një herë ushtroj veç piano, tani bëj edhe me këndim. Edhe me këndim. A ke të vështirë me mësu tekstet, nga që janë edhe tekstet muzikës klasike, tha që të pëlqejnë më shumë? Në tekste nuk është vështirë hiç më mësu, as në gjuhë tjera. As në gjuhë tjera, do të thotë, edhe ko nga tjetër ka me qenë në gjuhë tjetër, apo që kemë na këndu? Po. Zëtë Fiçerken, sa i përkushtoshte, sa i shtysë, në faktikisht edhe familia ka një rol shumë të madhë në suksesin e talenteve? Si çdo prind tjetër, edhe kam dëshirë që me arritë gulmet e muzikës, është që për kroha jo nuk i mungon asnjëherë. Ato s'ka kërkuar, na si prind gjithmonë e afrojna, po edhe këtë ditë është mirë ka shkuar dhe po shpresoj në citarmen ka me arritë edhe më lart. Edhe më shumë. Rone, a ke dikën që e ke inspirem ose dikën që e përcjell që është muzikant? Tjetër ma shumë nuk i përcjellëm, ka pëlqyer Sabri Fejzullahu. Edhe tjetër edhe në qëmija pak Rusha. A din me buon ndo një instrumental Sabriut me piano? Sabriut, jo, është kështu. Hajta! Veç gjatë të intervjisës, veç me tonë shumë mirë ty, se nuk kemi fjallë tjera. Apo në këndojnë edhe këtë këngën që i kene a cappella? Regioni son kënina, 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 in leto se në sta, in leto se në sta. Pi farim ti, panim qem, bali, zvelnjan të mjanin e ta, zvelnjan të mjanin e ta, a kjo në ndor ma pju, a kjo në ndor ma pju. Rona, ke plane me marë pjesme ndo një koncert ose ndo një prezentim matë madhë që me pas mundësi publiku me të gjuzonin të ndë? Po, ndoshta nëse mundim edhe në The Voice, në shku edhe ndoshta kësha vos që e vetë me këndim. Me këndim. Cila është andra jullë të me madhë? Kështu ku e shë vetën, Roni, kur tjetë me i madhë? Me ka një këngëtar shumë a i mirë edhe me mësu pianën shumë a mirë se sa tash që shë jam. Këngëtari muzikës klasike apo muzikë tjetër? Tash varë, nashta dhe zbavice, ma shumë. Po, Rone, po besoj që ki shumë shokë dhe shoqa. Që është komentojnë ata kërë i shojnë që ti e ka që zoti me muzikën? Tash kena provu edhe në shkollë, kështu normal. Kena provu edhe me këndu edhe e kam po që këm ditë edhe me kënu edhe me bun pianë, me lun pianë. Ditët e shkollës edhe shdo fejtë që ka shkolla ti e aty prezent me performancë? Po, gjithmon edhe në shumë festa tjera, herë ndodhë që vetëm në karë, herë ndodhë edhe në orkestrë tjera. A të kujtojtë kështu në e moment ma interesant që e ke pas gjatë prezentimit tëndë në skejmë bashkë me pianën, diçka që të kujtojtë që ma e mirë për shikuesi që kishen me ndoa si histori? Ta shumë kujtojtë edhe për vitin e ri, u ka një fest shkollë për piano që une edhe këm lujtë për një pisë, jëmë kanë duke këndu në karë. Për vitin e ri, cila kanë qenë? Kanë qenë edhe këto me piano që janë për vitin e ri, Jingle Bell, tjera... Kanë këfestive, të thëtë. Po, Babi, ta është kemi ty në studio me Babin. A është për krasë ju ti madhë, kështë? Po, shumë. Qka të thëtë zakon e është? Mas shumë të një mënë për piano, janë një mënë për një diçka që nuk e di, ndodhë në gjithë, shumë se në tjera. Ta është shpejtë ja, kemi publiku video tjera në Facebook? Po, nështë edhe shumë kongë tjera kur ti mësaj, kam i publiku. Në Facebook ose në YouTube. Në Facebook ose në YouTube. Do të të kanë me qenë edhe këto ose e po ashtë që i koncentruma shumë ka muzika klasika, po? Po. Kësi loj zhënëri kemi i publiku një arë kongët? Me ma nota ma të larta, ose të shethasht edhe ma herta edhe me zbavice.
Edhe me nota zbavitse. Mua së mbejt e tjetër, vetë se mi falen dru shumë për kohën që keni ndoa bashkë me neva. Sukcese. Roni, të rëj shumë sukcese të ty. Shumë. Edhe të presim e të pasë edhe rave tjera.